Alianca Atlantiku të Veriut ka dëbuar të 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 misionit rusë pranë aliancës ushtarake në ndushimin se punoni në fshetsi si agent të zbulimet. Mund të konfirmojmë se kemi të requr akreditimin e të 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 misionit rusë në NATO, të cilët ishin punonjës të pa deklaruar të inteligencës rusë, e tha një zyrtari nato s Alianca pare gjithashtu se do të shkurtoj numrin në e vëndeve që organizata i akrediton rusisë, por nuk ka dhën shpegime lidur me vendimin që hynë në fushi në fund të tetorit. Të Zyrtari që kërkoj të mbetej anonim, tha se politika e natus nda e rusis mbetet konsistente, kemi forsuar masat për mbajtëse dhe mbrojtje në përgjigje të veprimeve agresive të rusis, ndërsa në të një të nkone mbetemi të hapur për një dialog kuptim plot, citohet e jetë shpreura i. Lishvonë nësi rusë Leonid Sluski. Kreu i Komisionit të qështje vendur komtari të dhomës ullët të parlamentit, ta se Moska do të hakmeret, por nuk dhe detaje, njofton Agencia Ruse e Lajmeve Interfax. Mërdo NATO Rusi janë përkesuar në mënyrë të vazhdueshme që kur Moska anë kësoj krimen nga Ukraina në vitin 2014, NATO dhe Rusia e qithashtu nuk pajtuen për qështje të tila si zhvillimi raketave bërthamore ruse dhe shkelja hapsirava vajrore të NATO-së.